Një javë më parë u shpall i zhdukur gjendet trupi pa jetë i këngëtarit të njohur. Këngëtari Luke Bell ka ndruar jetë në moshën 32 vjeç, pasi ishte zhdukur më shumë se një javë. Trupi i tij u gjeti pa jetë në Arizona në 30 gusht afër vendit ku ai ishte raportuar i zhdukur në 20 gusht, sipas departamentit të policisë në Tucson. Një përfaqësues në zyrën e ekzaminimit mjekësor të qarkut Pima konfirmoi për mediat se autoritetet kanë marrë trupin e këngëtarit dhe po presin një autopsi. I lindur në Kentucky, Bell filloi karrierën e tij në industrinë e muzikës duke luajtur në një bar në një grup ndërsa ishte në kolegj, ku regjistroi dhe albumin e tij të parë, i ndjekur nga i dyti 2 vjet më vonë. Ndërsa profili i tij u ngrit, Bell hapi rrugën për disa këngëtarë të mëdhenj të vendit duke përfshirë Willie Nelson e të tjerë. Ai publikoi këngën e tij të fundit Yellow Guy në janar të vitit 2021.